kujtes, rikëthen telefonatat mashtruese në celular, ju marrin nga jashtë për t'ju vjedhur parat. Thirjet mashtruese nga telefoni janë rikëthyre sërisht këtë fillin viti. Në vitin 2018, Shqipëria u piketua nga gjësër skemash mashtruese që operonin për mes thirjeve telefonike me prefikse nga vëndet të tila, si Bielorusia, Lituania dhe Letonia, por nuk përjashtoeshin edhe vëndet e tjera. Në këto raste, e kompanit mashtruese pas telefonit bën një telefonat të shkurtër për dhe presin që ju ti telefononi pas i duke ju tarifuar me të shmime të larta. Sa më e gjatë telefonata, ashtë më e lartë fatura që qytetara do të paguanin në fund të muajt. Por këtë fillim vit, edhe pse skema është e njëjt, ajo që kanë dryshuar janë prefikset që vinë nga telefonatatë të cilat u takojnë vëndeve europiane, kryesisht Greqi, Francë apo Itali. Në këto raste, rënja prej mashtrimit bëhet më e thjesht, duke pasur parasysh se një pjesë e mire qytetarve shqiptar në rastin më të shpesht kanë të afrëm në vëndet fqinje si Itali dhe Greqi, por e edhe mardënje biznesi. Si funksionon skema? Duke qënë se keni rënjë njëherë prej kësaj situate dhe keni këthyër telefonatën, Kompania mashtruese në anën tjetër ju bën një tjetër telefonat. Këtë herë vetëm një orë më pas me numrin 3369807647 që i korrespondon prefiksit grek. Nëse sërish do të bëni telefonatën, sërish do të jeni duke paguar shtrenj. Si këto telefonata do të merrni disa për gjatë ditës dhe të gjithë me numra të ndryshëm, me synim që ju ti telefononi. Këshilla më e mirë në këto raste, thjesht mos i telefononi.